aktet e dhunës janë shkaktuar si pjesë e një skenari dhunë zitës të Edi Ramës të zbatuar nga narko kupola e policisë shtetit. Unë do të falenderoj ata efektiv që nuk u bën pjesë e këtij skenari, sekondë të bëj thirrje çdo efektivit policisë që ka për detyrë të mbrojë jetën e qytetarëve, ka për detyrë të garantojë të drejtën e tyre për të protestuar dhe mos bëhet vegël e një narko qeverie dhe një narko kryeministri i cili sot është rrëzuar përfundimisht nga ky bashkim i madh i shqiptarëve. Natyrisht që ne do të shqyrtojmë të gjitha hapat për të arritur objektivin e shqiptarëve, një qeveri të pakapur nga krimi, që garanton zgjedhje të ndershme dhe një parlament të pakapur nga krimi. Gjithë bota e ka parë se si Edi Rama ka vjedhur zgjedhjet e 2017-s. Zëri i Amerikës ka publikuar vetëm majën e dosjes 339, dosje gjyqësore. Janë kapur duke vjedhur pushtetin, janë kapur duke vjedhur paratë shqiptarëve dhe janë kapur duke dhunuar popullin më të varfër. Ky është reagimi i popullit dhe rruga e zgjidhjes politike është largimi i Edi Ramës, një qeveri tranzitore që ka besimin e palëve për të bërë të gjitha reformat e nevojshme, përfshirë ato që garantojnë dhënien e fund të shitblerjes votës dhe në këtë mënyrë t'i japim derën Shqipërisë për të futur në Europë. Në Europë nuk shkohet kurrë me një narkokryeminist, me një qeveri të kapur në vjedhje, kudo në Europë ku ndodh kjo, qeveria largohet dhe hajdutët shkojnë në burg. Nuk erdhëm këtu për të mbështetur asnjë akt dhune. Ne erdhëm këtu për të dëgjuar mbi 20 folës dhe për të vazhduar me skenarin që ishte njoftuar atë të një rrëthimi paqësor të kryeministrisë. Skenari i dhunës u vu në veprim në mënyrë tinzare nga hapja e gardhit të policëve, në mënyrë që pastaj të justifikoshen aktet e dhunës, siç ishte hedhja e gazit lociellës dhe aktet e tjera, thonë që janë përdorur dhe të tjera mjete për të goditur protestuesit. Pra, një gjë është e sigurt. Partia Demokratike dhe unë personalisht kur nuk i kemi bërë thirrje qytetarëve për dhunë dhe kur nuk do t'i bëjmë thirrje qytetarëve për dhunë.